Në punën ku unë punoj, mund të prek dhe produkte të mishit të derit. Unë vazhdimisht i laj duart dhe pastrohem, dhe më thënë, por nuk e di, dhe më thënë, cilë është gjykimi, sepse kam frikë se do të kalojnë vezvese. Do ishte mirë që mos kemi punë fare me mishin e derit, po nëse na qëllon do njërë situata, atëherë duhet të lajmi pa tjetër, duhet pastrohemi në mënyrë që mos të mbetet asgjë në trupin tonë dhe në duar tonë që ka të bëjë me derin apo me nën produktet e derit.